Po, shumë shpesh, doktorisht, sidomos gjatë pushimeve, fëmijët janë ajo pjesa më e ndihshme. Ka raste kur prindin nga kujtesi i tepërt, i kthejnë fëmijët po as të barë sa i kanë dërguar në ditë. A ka edhe ndonjë mbi dozim të kret kremave, gjanave që i përdorim, a duhet t'i lëm pak të marrin atë? Duhet t'i lëm, mirë po duhet mëngjesin e hershëm, do të thotë ora 8 deri në 10. Deri në 10. Si kalohet ora 10, gjithsesi duhet. Atëherë, megjithëse në gjithë literaturën është 10:05 ose 11:05. Po. Edhe në ora 5 dielli është i fortë. Edhe në ora 5 mundemi të psojmë prej rrezeve të diellit. Po. Fëmijët e vegjël tash ka në treg edhe rroba specifike për plazhë dhe po janë shumë të bukura. Duhet të mbrojnë, duhet të rrinë në hije, gjithë kohën. Kur është fëmiu në hije, edhe i lymë me faktor, ai nuk ka kur fa reziku për djegje. Mirë po nëse fëmiu t'ja i qesim për shemë një bazen të vogël, a për qadrës e dërinë fëmiu me zdjelit, atëra jo vetëm që kam e psu në qatë kohë kur digjet, mirë po ato pasoja kam e i vujt edhe në të ardhmen, do të të kurbot individ i rritun edhe i pjekun, i vun pasojat e një kalimit e një pushimi jo të kujdesshëm. Pa, pa.